Përsa tash, unë dhe Visari jemi gati për t'ju tregu një risi po. Që ka ndodhë në Prishtinë dhe që besoj do t'jetë ndim për të gjitha femrat, pse ju edhe me shkujt me mërmendja. Pikërisht me rasin e hapjes Rene Klinik në Prishtinë, një klinik e cila është klinik e njohë ndërkombëtarisht, me pikën e tyre në Prishtinë ne patëm rastin edhe me ndjek një konferencë për shtyt dhe diçka që kisha dorësht me pa dhe gjithë shikuesit tanë se për çka bëhet fjallë në saksisht, pse jo. Hajde e shojmë. Brendi ndërkombëtar Rene Klinik, tashmë edhe në Kosovë. Kirurgu plastik, rindërtues dhe estetik, me renome botërore, profesor dr. Reha Jauzer, ka bashkuar forcat me afaristen e mirënjohur Jeta Rukiqi. Kjo për të hapur një klinik të estetikës së fytyrës, mund zemrën e Prishtinës dhe me teknologjinë më të re dhe inovative në treg. Rene Klinik Prishtina është një degë klinikës Rene Klinik Istanbul në Turqi, një hapsirë që ofron procedura estetike të zgjeruara dhe siguron trajtime jo invazive, kur operacioni nuk është një opsion. Në konferencën për media, afarisja e mirënjohur Jeta Rukiqi u shpreh lumtur me faktin e bashkëpunimit me kirurgun e mirënjohur profesor dr. Reha Jauzer. Të nderuar gazetar dhe gazetare, mirë se erdhët në konferencën tonë të radhës. Jam e lumtur të prezentoj para jush projektin e radhës, sjelljen e një brendi tjetër ndërkombëtar si Rene Klinik, të udhëhequr nga profesor dr. Reha Jauzer, i cili është i njohur me famë ndërkombëtare si doktori estetik më i mirë, të cilën e ka ndërtuar dhe përfaqësuar Rene Klinik 18 vite më parë. Jam e lumtur që sot ta ndajmë eksperiencën e tij dhe fushën e tij estetike edhe në Kosovë. Unë nuk do të zgjas më shumë, do i lë hapësirë doktorit që të prezanton pjesën e tij dhe pastaj çfarë pyetje që keni, unë jam këtu për me u përgjigj. Doctor, the stage is yours. Thank you very much. It is a great pleasure and honor actually. Faleminderit shumë. Është një kënaqësi dhe nder i madh në fakt të jesh në këtë klinikë këtu në Kosovë. Një klinikë e veçantë dhe besoj se kemi një partner të mrekullueshëm këtu. Dhe ne po mundohemi të sjellim jo vetëm estetikën, por edhe gjithë spektrin e jetëgjatësisë së bukurisë dhe mirëqenies përmes dhe pacientat tonë të dashur këtu. Gjithashtu, filozofia që qëndron pas klinikës është shumë e rëndësishme, e cila ka filluar pothuajse rreth 11 vite më parë me gruan time për të ofruar një qasje holistike ndaj të gjithve. Dhe kjo jo vetëm me operacion, por ka shumë gjëra që kryen pa operacion, pra trajtimet estetike jo kirurgjikale, për te të cilave ka dhe një hapësirë për jetëgjatësi në dukjen tonë. Sot ne dim që jetoj më gjatë se vite më parë, kështu që ne duhet të jemi në formën më të mirë, duam të jemi në pushtet dhe kjo është ajo që duam për vetën tonë. Dhe atë që ne duam për vete, gjithashtu e ofrojmë edhe për pacienta tonë. Në botën e sotme, koncepti bukurisë ka ndryshuar ndjeshëm. Raportet e trendeve të reja po tregojnë se me kalimin e moshës tonë të gjithë duam të jemi më të bukur në pamje, me më pak presion e më pak të lodhur, që do thotë të gjithë duam të jemi në maksimumin tonë për një kohë më të gjatë. Me kalimin e kohës ka një grup të madh të pacientave meshkuj që shfaqen më shumë interes për këtë, dhe koncepti kulturave, higjinisë dhe përkatësisë etnike po ndryshon gjithashtu. Ne udhëtojmë në vende të ndryshme dhe kemi kërkesa të ndryshme dhe klinika Rene është dikush që dëgjon atë që ju nevojitet. Kështu, duke ju dëgjuar dhe kuptuar dallimet gjinore dhe dallimet e gjeneratave, po ashtu dhe ato kulturore,
është diçka që klinika jonë munduhet t'i përshtatet, kështu duke u kujdesur pavarësisht moshës që keni, duke i zbukuruar ata që kanë këtë kërkesë, sepse ky është qëllimi ynë dhe ne kemi mundur të arrim atë. Asni projekt nuk është i lehtë, secili projekt ka sfidat e veta, ka baticat edhe zbaticat, me plot lodhje e plot net paqëm, por shumë e bukur kur e shën në fund suksesin edhe arritjen e qëllimshme. Nuk ka qenë shumë e vështirë, sepse profesor Dr. Rea Javuzer, të cilën njihëm tashe 10 vite ndoshta, shumë bashkëpunues edhe ka qenë shumë i gatshëm edhe me disponim shumë të madh për me ardhë dhe me sjell pjesën e tij edhe në Kosovë, edhe me ndarë të gjitha shërbimet edhe eksperiencën e tij edhe me shoqërinë tonë në Kosovë. Faristja Rukisi tha se për realizimin e këtij projekti nuk e ka pasur të lehtë, por që pavarësisht vështirësive, arriti qëllimin e saj për të hapur klinikën me sukses.